Mi mbroma dhe mi se vini në Real Story. Dekretimi dhe fillimi i ti i punës shkaktoj një furtun të vërtet politike në Shqipëri dhe ndoshta përplasjen më të madhe institucionale, po gati dhe kushtetuese në vend në 28 vitet e fundit. Por nga momenti dekretimi dhe deri në momentin kur ai mori detyrën, Sander Leshajt i është dashur të përballet me situata nga më të vështira. Unë kam kënaqësinë të kem sot në studio ministrin e punëve të brendshme, zotin Lesha. Faleminderit që jeni me mua sonte. Faleminderit mbrëmje. Patyshim që kam shumë gjëra për të cilat duhet t'ju pyes edhe për themi të shkuarën, po ndërkohë vërtet gjatë periudhës që ju keni marrë detyrën ka ndodhur ngjarje vërtet të rëndësishme. Unë do doja ta nisja zotin ministër me përjashtimin apo përzënien nga Shqipëria, le ta themi kështu, të një ambasadori huaj, bëhet fjalë për ambasadorin e Republikës Islamike të Iranit dhe një prej drejtuesve, me sa kuptojmë ne, akoma nuk e dim të konfirmuar apo jo, një nga drejtuesit e shërbimeve sekrete apo të sigurisë të atashuar pranë ambasadës. Shteti shqiptar sot qeveria juaj mori dhe urim të drejtë për drejtë edhe nga presidenti Donald J. Trump i Shteteve të Bashkuara, ndërkohë që një ditë më herët e përshëndetën këtë fillimisht John Bolton, këshilltari i sigurisë kombëtare, presidenti dhe më pas Mike Pompeo, cilët nuk kursyen lëvdatat për rreshtimin e Shqipërisë përkrah Shteteve të Bashkuara në këtë qëndrim në ashpërsim e sipër prandaj regjimit mullave në Teheran. Por si qëndron e vërteta e përzënjes së këtij ambasadori, që jo vetëm në këto 30 vjetë, po me sa mund kujtoj unë, ndoshta është hera e parë që shteti shqiptar largon nga Shqipëria një krye diplomat. Lajmi është bërë ditë, tashmë edhe dihet botërisht që ka ndodhur një dëbim i dy diplomatëve të ambasadës Iranit, për arsyet që janë bërë po ashtu publike, arsyet të sigurisë kombëtare. Fakti që ky vendim, ky lajm ka marrë vëmendje të madhe, ju përmendet që nga presidenti Trump apo sekretari i shtetit Pompeo apo këshilltari i sigurisë kombëtare Bolton, do thotë që bëhet fjalë për një vendim të rëndësishëm që ka marrë qeveria shqiptare në shërbim të interesave të sigurisë kombëtare të këtij vendi. Ju dini që ne kemi marrë përsipër të pranojmë në Shqipëri një numër të konsiderueshëm qytetarësh të Iranit, të cilët kanë qenë në rrezik imediat për jetën e tyre për sa kohë ishin në Irak, dhe Shqipëria ka pranuar që i ka pranuar këta qytetar iranian në Shqipëri për qëllime humanitare, me qëllim që të ofroj streh dhe siguri, por dihet që këta qytetar iranian janë dhe pjesë e rezistencës iraniane, dhe ky fakt ka sjellë që një pjesë e problematikës midis rezistencës iraniane dhe qeverisë e Iranit të spostohet në Shqipëri. Do më thënë, jenë shtuar dhe rrisqet caktuara që ky tension, ky konflikt midis këtyre dy palve të transferohet në një farë mënyrë këtu dhe me qëllim që ky rrezik të mos ekzistojë në Shqipëri, pra që ky konflikt ndër iranian mos jetë edhe një konflikt i mbartur në Shqipëri, qeveria shqiptare ka marrë vendimin për cilin ju dhe publiku i gjerë është njohur. Por, e thënë kështu, për këtimi thjesht i kësajt është që ambasadori i Iranit ishte, themi, përgjegjës kryesor për, themi, rritjen potenciale të rreziqeve të këtyre përplasjeve. Pra, bëhet fjalë për gjithsa ju si qeveri keni arritur tek pikat që të përzini ambasadorin, kjo do të thotë që nuk bëhet fjalë thjesht për çështje vlerësimi, bëhet fjalë për fakta. Pra, bëhet fjalë për përpjekje reale për të organizuar incidente, përplasje, sulme, akte terroriste, apo jo? Sigurisht që ambasadat, gjithçka mirë që vjen nga ambasadat, apo dhe keqe, lidhet me ambasadorin, i cili është titullari i çdo misioni diplomatik. Në rastin konkret, ambasadori është pjesë e rëndësishme e gjithë shqetësimit që ka patur qeveria shqiptare dhe partnerët e ndërkombëtar. Ju lutem të keni mirë kuptim që derisa flasim për çështjet e sigurisë kombëtare, ne nuk kam mundësi të ekspozoj fakte të cilat mund të ngjallin kureshtje por bëjnë dëm. Jo, patjetër, por sigurisht do të thotë që procesi hetimor është në vijim. Sigurisht që asnjë veprim që një qeveri të përgjegjshme, si qeveria e Shqipërisë, nuk mund të bazohet as në opinione, as në pandehma,
por është i bazuar në evidencë të qartë. Për cilës me cilin lidheshin rreziqe potenciale për sigurinë e vendit. Pra jo thjesht me mekët, pra nuk bëhet fjalë thjesht për një për themi aksionet planifikuara thjesht kundër mekëve, po edhe ndaj sigurisë kombëtare jo. Të shtetasve shqiptare apo jo. Përderisa mekët janë këtu, ata janë pjesë e përgjegjësisë tonë dhe ata janë nën mburojnë dhe nën përgjegjësinë tonë të sigurisë. Patjetër. Sigurisht që ata paraqesin një risk, ardhja tyre në Shqipëri, paraqet një risk, për arsye se ata kanë qenë dhe vijojnë të jenë të kërcënuar. Dhe këtu ka fakte botërisht të njohura. Po, ndjesë që insistoj të pyes, unë më kuptoj në përgjigjet tuaja të rezervuara, po më kuptoni edhe mua në pyetjet e mia. Personi i dytë bëhet fjalë për një, për cilin ka ende dilema s'paku deri tani, personi i dytë i person, diplomati i dytë, pra është vërtet një person që lidhet me shërbimet sekrete iraniane, pra që punon për ta, nën petkun e diplomatit këtu në Tiranë? Unë mund t'ju them vetëm kaq që me vendimin e marrë qeveria shqiptare ka kontribuar që siguria e vendit të jetë më mirë sot se dje. Po përse, le të themi, pra duhet të ketë qenë gjë shumë e rëndësishme derisa solli një reagim kaq të jashtëzakonshëm edhe nga presidenti amerikan. Në qoftë se keni ndjekur me vëmendje zhvillimet e fundit në Europë, keni patur evidenca të ngjashme edhe në vende të tjera të Europës ku anëtarët e organizatës MEK kanë qenë të kërcënuar nga shërbimet e sigurisë iranë. Kam qenë në Paris, zotë ministër, këtë vit, dhe ajo eveniment, ku ishte dhe lideri aty Rajavi, u kërcënua që do të sulmoj, mos gaboj, dy diplomatë iranianë në Austri u arestuar. Pra, ka një interconnection, ka një ndërlidhje të këtyre ngjarjeve? Nuk mund të flasë për ndërlidhje, mund të flasë për një tipologi të ngjashme në incidentet e ndryshme të ndodhura në për Europë që lidhen me të njëjtin subjekt, pra me MEK-un. Pra kemi një tipologi ku anëtarët e forcave të sigurisë të kamufluar nën petk diplomatik kanë tentuar të krijojnë incidente për sigurinë e vendeve të caktuara dhe Shqipëria në kuadrin të këtyre masave parandaluese dhe kësaj përkujdesi për sigurinë e vet ka marrë atë masën që dje u bë botërisht e njohur. Zoti ministër, a është kjo masë, themi, e vëzhgimit e ruajtjes e survejimit për çështje sigurie, a shtrihet kjo edhe mbi MEK-ët, se dhe le të themi një kanal prestigjioz anglez, Channel 4, ka publikuar një shkresë të policisë shqiptare pak muaj më parë që përshkruan në fakt historikun e MEK-ëve, cilët në shkuarën e tyre kanë qenë dhe ata të dhunshëm, dhe ata kanë qenë lëvizje armatosur. Pavarësisht se unë isha në kampin e tyre dhe mund t'ju konfirmoj një gjë që ju e dini më mirë se unë, se ata janë thjesht momentin një kamp refugjatësh, pra gjenden këtu për arsye humanitare, okay, kundërshtojnë regjimin përmes internetit, blogjeve, rrjeteve sociale etj etj, pa i bën një oponencë virtuale. Megjithatë, në atë letër të policisë shqiptare shkruaj se rreziku potencial për shfaqjen e veprimeve të dhunshme qëndron edhe nga MEK-ët. Pra, ata janë sigurisht të mirëpritur nga ne, por janë autoritetet temi në alert për të vëzhguar të gjithë këtë peisazh të këtij konflikti ndër iranian që është u spostuan në Tiranë ose në Shqipëri më saktë. Antarët e MEK janë pranuar në Shqipëri për arsye humanitare, për të ofruar mbrojtje, të cilin nuk e kishin në kushtet e atëhershme ku gjendeshin ata në Iran. Janë pranuar këtu për arsye humanitare, jo për arsye politike, dhe qeveria e Shqipërisë nuk ka pasur asnjë agjendë, nuk ka një agjendë politike të lidhur me ta. Janë pranuar edhe në vijim të një tradite të çmuar humane të popullit shqiptar për të dhënë dhe për të ndarë atë që ka me ata që kanë nevojë. Kemi historinë e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, kemi histori tjera gjatë periudhës më vonshme, kemi historinë e famshme me vëllezërit tanë të Kosovës. Edhe kjo është në vijim në një tradite e cila për shqiptarët është tashmë e njohur. Ne i kemi mirëpritur si miq anëtarët e MEK, pra ne nuk i konsiderojmë risk apo kërcënim për sigurinë tonë, se për ndryshe s'do të kishin pranuar në Shqipëri. Dhe ky është qëndrimi që ka qeveria, policia shqiptare, autoritetet tjera të sigurisë ndaj këtyre persona. Pra këta janë persona në nevojë që kanë nevojë për mbështetjen, për mbrojtjen dhe për sigurinë që ofrojmë ne ndaj tyre. Sigurisht askush nuk mund të prezumohet as nga mira as nga keqe, por në thelb qëndrimi ynë ndaj tyre është një
një qëndrim krejtësisht pa asnjë lloj paragjykimi. Janë miq të mirëpritur në Shqipëri për të zhvilluar jetën e tyre, jo veprimtarinë e tyre politike. Okej, zoti ministër, që nga periudha e ndeshjeve me Izraelin, masave të rrepta të sigurisë atëherë, por edhe më pas, edhe pak muaj më vonë, u fol se aktivitetet sportive, kryesisht futbolli, ishin kërcënuar nga sulmet të mundshme terroriste, të cilat më pas u shmangën nga forcat e sigurisë shqiptare, shërbimet sekrete në bashkëpunim me aleatët. A qëndronte Irani pas këtyre? Mjedisi terrorist sot në kombëtar dominohet nga aktorë ndryshme. Nuk mund të themi që kemi një aktor të vetëm të identifikuar. Sigurisht qeveria e Iranit klasifikohet, njihet si një qeveri e cila e sponsorizon prej vitesh terrorizmin, por jo vetëm. Kemi patur dhe vazhdojmë të kemi megjithëse në grahmat e fundit ISIS-in, organizata tjera terroriste që veprojnë në pjesë ndryshme të globit, kështu që nuk mund të them që nuk mund t'i vëmë emër dhe do të keni prapë ju kërkojë mirëkuptim për çështjet e sigurisë kombëtare, të cilat nuk kanë përfunduar ndonjëherë në një gjykat, nuk mund të jepen dhëna të tjera të asnjë lloji për arsye se dëmtojmë. E dua këtë mirëkuptim me gjithë këshërinë gazetarëve. Patjetër, jo, dhe te kjo pika unë e tërheq këshërinë, aq më tepër nëse bëhet fjalë për çështje që janë hetim akoma dhe ndoshta mund të ketë dhe rezultate të tjera apo jo. Pra priten veprime të tjera në këtë proces, ky është procesi i morë që besoj duhet të jetë në ongoing, duhet të jetë duke vazhduar apo jo. Nuk bëhet fjalë për më shumë se sa për një proces hetimor, se sa për një proces për kujdesje për sigurinë në vijushmëritë. Dhe për kujdesje ndaj sigurisë na kërkon që të jemi shumë të kujdesshëm me detajet. Zoti ministër, a është Shqipëria e përgatitur për të përballuar situata të tilla? Pasi un pak a shumë kam lexuar e njoh edhe tipologjinë e lëvizjeve terroriste, ndërsa nuk ndodhen ngjarjet e Londrës për shembull, gjithmonë flitej se terroristët nuk parasulmojnë vende ku shumica është muslimane apo vende ku themi ka një term në anglisht, po unë s'po e përkthej, po e them shqip me fjalë tjera, nuk godasin vende që japin stres familjeve të tyre. Dhe ne dim shumë mirë nga historiku që shumë nga terroristët apo liderët terrorist botëror, për shembull në Angli kanë pastrehuar familjet e tyre, kanë pasur asetet e tyre, pronat e tyre, dhe Anglia deri diku ishte e mbrojtur. Pas ngjarjeve korrikut të 2007-s, mos gaboj, edhe kjo teori ra. Pra, në farë mënyre edhe vende me shumicë muslimane dhe pastaj ndodhen akte terroriste, edhe në këto vende ka ndodhur akte të tilla. Pra, a është Shqipëria e përgatitur për të përballuar situata të tilla? Unë së pari nuk besoj që terroristët kanë etikë dhe ndjekin ndonjë kod etik të caktuar për të mbrojtur këtë. Nuk është etika, është çështje praktike më tepër që kur ti godet muslimanët, sigurisht që shkakton vitime mes tyre, sigurisht ka dhe animozitet negativ. Nuk kanë kursyer dorën as ndaj muslimanëve, po të shohim sa keq është goditur shpesh herë Turqia, ose çfarë ndodhi në lindjen e mesme, në Siri, në Libi, se sa mira musliman janë viktimizuar prej akteve të grupeve terroriste, do të arrijnë përfundimin e qartë që janë në kuadrin e kësaj vale terrorizmi që ka pushtuar kontinentin ose rajonin prej dekadash tashmë, viktimat më të shumta kanë qenë vetë muslimanët. Kjo është e vërtetuar si fakt që viktimat më të shumta kanë qenë muslimanët. Por për të ardhur tek pyetja juaj, a jemi të përgatitur? Sigurisht ne bëjmë maksimalin e mundësive tona. Parandalim absolut ndaj goditjeve nuk ka askush. Ju i shihni në mënyrë frekuente se çfarë ndodh në vende shumë të me kapacitete shumë herë më të mëdha dhe me struktura shumë herë më të ndërlikuara se sa tona, të cilat janë goditur. Megjithatë, unë do të them që Shqipëria ka arritur që të parandaloj disa goditje serioze, e cila na jep arsye për të besuar në kapacitetet tona, dhe unë besoj fort që kapacitetet tona janë së pari vigjilente në maksimumin e tyre, së dyti janë të përgatitura dhe të motivuara për të bërë detyrën më së miri. Pra ka patur përpjekje serioze? Ka patur, patjetër që ka patur përpjekje serioze, të cilat nuk kanë funksionuar. Fal reagimit parandalus që kemi patur, ne, strukturat tona,
në bashkëpunim dhe me partnerët tanë. Ta zeroj pak pyetjen, a është përgatitur Shqipëria për të përballuar valë destabiliteti që vinë nga jashtë? Pra se destabiliteti është pak më ndryshë se një akti terrorist, është një goditje. Kurse destabiliteti pastaj bëhet fjalë për një fushat më të strukturuar dhe më të organizuar që ka më shumë para, përfshin më shumë njerëz dhe shtrihet më shumë kohë. Destabiliteti është i shumë llojshëm. Në që se do aparashtojmë këtë qërshin e terrorizmit, cilës undova të japi përgjigje, aqsa mund të jebet në këtë kuadrë të këti diskutimi, valët e tjera të destabilitetit, apo lojët e tjera të destabilitetit, kërkojnë përgjigje ndryshme. Sigurisht që rajoni i është nënshtruar për pjekjeve dhe ende është një lojë target për destabilitet. Për sa ko e ardhmja e rajonit nuk është e mbyllur përfundimisht në kuptimin politikë, interesat dhe shpresat e aktorëve të tretë për ta destabilizuar vazhdojnë të persistojnë për arsye se ky rajon prej shekuish është në një lloj në pikë takimi e intereseve të ndryshme të aktorëve të mëdhej, të cilët duke ndjekur interesa të ndryshme strategjike kanë quar në atë që rajonin ka mbetur për herë i pastabilizuar. Për fatin tonë të mirë, një ndër dy pyetjet më të mëdha të së armës tonë është zgjidhur me hyrjen e Shqipërisë në NATO, gjë e cila ka përjashtuar mundësinë e një destabiliteti të rëndë për sigurinë kombëtare dhe integritetin e vendit. Kjo është e përjashtuar. Kjo është përjashtuar që ditën që ne kemi të nënshkruar traktatin e Atlantikut dhe çdo përpjekje kujdo është një përpjekje iluzore dhe naive për të shkaktuar trazira ose destabilitet në Shqipëri. Në Shqipëri mund të shkaktohen gjëra të një shkallë tjetër, por destabilitet në përmasat e mëdha është i pa mundur, i përjashtuar që në momentin që kemi hyrë në NATO. Fakti që tashmë posunojmë të afrohemi edhe me Bashkimin Evropian, do të zgjidhë përfundimisht të gjitha pikpyetjet lidhur me të ardhmen e këtij eventi tonë. Nuk ka patur disa shkrime në shtypin e huaj, cilët kanë lidhur këto, e temi, situatat e fundit për protestat në Ballkan, përfshirë Shqipërinë, tashmë edhe në Maqedoni, dhe disa artikuj nuk kanë gurruar të shkruajnë nga shtypi huaj, flas, që ka dhe dorë të shërbimeve tuaja kryesisht lindore, pra rusët, le të themi, ta themi ndryshe. Unë ju thash që për sa kohë rajoni është një mjedis gjeopolitik me të ardhmet pas zgjidhur përfundimisht, për arsye se kemi shumë ose kemi disa vende rajonit të cilët ende nuk e kanë zgjidhur në mënyrë strategjike të ardhmen e tyre. Po marë ende Maqedonia është e pambyllur çështja, Kosova ka ende pikpyetjet pas zgjidhur, Bosnia e Hercegovina, Serbia, Malizi pothuajse është zgjidhur tashmë. Por nuk kanë munguar dhe aty pak vite më parë përpjekjes serioze për ta destabilizuar. Ishin në kuadrë të përpjekjes për të penguar pikrisht orientimin e madh strategjik që ndodhi. Edhe për sa kohë janë këto vatra ende të pazgjidhur mbi pamje gjeopolitike, interesat për të mbajtur gjallë konflikte janë pranishme. Më shumë në periferinë tonë se sa tek ne, po sigurisht askush nuk përjashton edhe mundësinë që e interferencave, të aktorëve të tretë. Në fakt, është e njohur, është shumë e njohur. Ju kujtoj ditën që ju morët dhe tyrë në zyrtarisht, pati goxha ngjarje, ndodhi arratisja e ish kryeministit Gruevski, në një situatë që besoj meriton një sqarim në pikën sa ndjeni kanë qënë autoritetet për atë që ndodhi. Pra, zotria kaloi kufirin e gjelbër, apo jo, më pas me gjastë pak të informacionet dhe të njëshme janë që aji ka pjetur një natë në ambasadën e Hungarisë në Tiranë, më pas është përcjell me makinë me targa diplomatike dhe të kufirit me malin e zi, dhe më pas ka kaluar nga Serbia, më pas në Hungari, ku tash më gëzon një lirit plot në kushtet e azilit politikë. Sa ndjeni kanë qënë autoritetet shqiptare të odises shqiptare të pakorshe të Gruevski, nëse mund e më një detaje? Me sa di unë, Zoti Gruevski ka patur një odise pak më të madhe se shqiptare, ka patur një odise europiane, ka shetitur në për disa shtetet e Europës, dhe më duhet për të them për hirtë vërtetës që vetëm Shqipëria ishte ajo që dha të dhënat të sakta për itinerarin e tij.
Pra ju e dinim që ai u fut në Shqipëri. Jo, ne e dinim që ai doli nga Shqipëria. Po të paktën dinim një fakt për të. Nuk kemi ditur hyrjen, por kemi ditur daljen dhe dalja e tij u bë shkas që opinioni publik ndërkombëtar të marrë vesh këtë itinerar. Edhe vendi am i tij e nuk dinte se nga ku e ka kishë ministri. Zaje vetëm ka rrëmbyer, pra s'kishin fare iden. Pra ishte krejtësisht një situatë e paqartë. Shqipëria pati, unë do thosha, meritën që të paktën arriti të japi të sqaroj një enigmë, e cila u shqetësoj shumë këndë. Sigurisht, kufit e Shqipërisë e kufit të hapur tashmë, falë Zotit që janë të hapur. E po, si dhe tjil, në atë moment ai nuk ka qenë i kërkuar. Jo, sigurisht ai ka qenë i qytetar i lirë. Dhe hyrja dalja ka ndodhur në datën 12, ndërkohë që mandati në nuktare qenë 13-14. Në Shqipëri ka lëvizur në mënyrë krejtësisht legale. Se dalja ti ka qenë krejtësisht legale. Aq më tepër që ka qenë një dalje nën kopertur diplomatike, që edhe në rast se do të ishte në kërkimin, do të avështishtonte pak ndërhyrjen e autoriteteve tona. Por ai ka kaluar në mënyrë legale. Fakti është që kufit tanë janë të menaxhuar në një mënyrë të tillë saqë lënë gjurmë dhe gjurma e tij u identifikua në daljen e Shqipërisë. Pati një çik debat me idenë që a mund të ketë një vul dalse një person që nuk ka një vul hyrse. Zoti Balla ka një gjë, dashë se nisa edhe në po, mndjes. Kufit tan nuk janë kufit e diktaturës, të cilët ishin të pakalush. Sot janë kufi poros në një mënyrë. Pra kemi pikat e kalimit kufitar, por kemi edhe një brez të tërë të kufirit gjelbër, i cili edhe mund të kalohet. Jo, për atë po, jo nuk flas për atë po, është normale, ajo që ai mund ketë kaluar. Nuk kemi të dhëna. Flas për daljen, jo për hyrjen. Jo, në dalje ai ka dalë në mënyrë të rregullt. Jo, a mund të merrte për shembull, a mund të marrë një vul dalse dikush që nuk ka një vul hyrse, pra si funksionon sistemi? Problemi është që si rregull ai duhet të identifikohet në hyrje dhe në dalje. Dalje po. Por ç'bëjmë gjithë ne? Po. Nuk ka patur një evidencë në hyrje. Por fakti që kemi një evidencë në dalje, do të thotë që sistemi ka qenë i alertuar, ka qenë në funksion. Thjesht do të thotë targa diplomatike, makinë diplomatike. Supozimi i parë është që ai ose s'është paraqitur një pikë kalimi kufitar, por ka gjetur një rrugë tjetër, ose ka qenë jo i dukshëm në momentin e kontrollit. Ju e dini që makina nuk hapet për të bërë kontroll i mësishëm në pikën e kalimit kufitar, nëse do të jesh në bagazh apo e mshehur diku, edhe mund të kalosh. Sa i mund të ketë ndodhur të kështu? Po supozojmë fakti që se pyetja është pse e identifikoi sistemi ju në dalje dhe jo në hyrje. Nëse do të kishte një komplot për ta jo, si është rregulli. Domethënë, për shembull, nëse i paraqitet policit një sigurisht ai duhet identifikohet çdo pikë. Nuk ka vulën hyrse. Mund t'i japi policit vulën dalse? Pa pasur një vulë hyrse? Pa patur një gjurmë hyrse në sistem? Thjesht kuriozitet më tepër. Policia kontrollon në sistem. Po. Ju shkonë atje, kontrollo emrin, nëse nuk jeni në një listë kërkimi, të lejo të kalosh. Pa i hyrë edhe verifikimit të çdo vule, keni parasysh se si bëhet një pasaportë me sa vula. Nuk është ky thelbi i çështjes. Thelbi i çështjes është, ai është paraqitur në dalje dhe nuk ka patur në sistem një urdhër kërkimi apo një nuk ka qenë listë në kuq. Nuk është nëse alarmi kuq. Që ta kërkonte. Jo, këtë kjo është qartë. Fakti që sistemi reagon është lajm i mirë. Në një kohë që nuk kanë funksionuar sisteme të tjera, po thënë këy vendin fqinj që ai vendi që ishte përgjegjësinë për ta pasur në kërkim, nuk e ka identifikuar. Tash ne mund ta qortojmë sa duash dhe sistemin ton, por pati sistemi ynë ishte i vetmi që reagoi, që e kapi këtë. Jo, unë nuk po qortoj, thjesht po bëj pyetje në mënyrë më absolute, pasi thjesht për ta seriozuar se ka pasur një debat më tepër. Sigurisht që ka pasur debat për çështjen e hyrjes, vulës hyrjes dhe vulës daljes, pra duhet ishte ndaluar një person që nuk ka vulë hyrse, po ju e seriozuat këtë. Kjo është. Është vërtet që ai ka pjetur në Tiranë 24 orë? Këtë nuk mund ta them. Nuk e di, s'kemi kërkuar për këtë gjë. Zoti ministër, ju morët kur ishte akoma zëvendës ministër në pritje të dekretit presidentit, morët masa shumë të forta në kufi për grekët që vinin për një nga këto ceremonitë e Kacifas. Që me thënë vërtetën, në shumë shqiptarë u përkthye si një shenjë dinjitoze e shtetit. Pra që nuk lejoj ato që ndodhi herën e parë, themi deri diku sjelljet jo të hishme të shtetasve grek ditën e varrimit të Kacifas, ndjerit Kacifas. Me gjitha të, debati vazhdojnë, grekat vazhdojnë dhe akuzojnë, qëfar po ndodhë për hetimet e njëjarës, mësak të rethanave të vrasës ti nga forcat Renea?
Po hetimet zhvillon nga prokuroria dhe në momentin që këtë proces e ka marrë prokuroria, strukturat e Ministrisë së Brendshme nuk kanë rol në çështje dhe në përgjithësi për çështjet hetimore nuk merrem. Janë jashtë përgjithësisë, por edhe jashtë interesit tim për të marrë me çështje konkrete. Sigurisht që rasti na ka shqetësuar sepse ishte një rast që tensionoi pa shkak, pa arsye marrëdhëniet midis dy vendeve. Ka ndodhur një incident, ne nuk e dimë akoma se çfarë ka ndodhur, se pa patur një përgjigje shtërruese nga organet e hetimit, ne nuk mund të themi se çfarë ka qenë. Dimë që ka patur një incident, ka patur një konflikt, pra kemi patur një shkëmbim zjarri midis një qytetari shqiptar edhe grek. Por shqiptar, dhe se këtë shpeshherë harrojmë duke flasur, pra ai është edhe shqiptar. Ai është edhe shqiptar, edhe grek. Një shkëmbim zjarri me policinë shqiptare. Dhe në përfundim të këtij procesi, këtij shkëmbimi zjarri është konstatuar i vdekur shtetasi në fjalë. Kaq dim deri tani. Dhe asnjë rrethant tjetër nuk mund të spekulojmë pa patur përfundime të qarta se çfarë ishte. Ishte vrasje, ishte nuk e di se çfarë të them. Problemi ishte pasoj ishte ka lidhje me faktin që patëm një situatë disi të pazakont me keq përdorimin e një morti, për ta shndruar një mort në një koncert nacionalizmi demode, i cili nuk i bën hije kërkujt, në fakt. Sigurisht autoritetet tona, strukturat tona, në respekt të kodit tonë, edhe të kodit të çdo populli për vdekjen, mbajtën atë qëndrim që mbajtën, për cilin janë kritikuar nga rrethet caktuara brenda vendit tonë. Me gjithë do të them që ishte qëndrimi i duhur. Po, unë personalisht, edhe unë jam i duhur. Me dojtë ishte qëndrim dinjitos, pas e bësh nga për një... Për arsye se bësh një fjallë për një respektimin e një morti, dhe në kodet e gjithë populli, edhe ushtarët armiqë të vrarë, në momentin që vritën, pushojnë së qeni armiqë, dhe këthejnë në të vdekur. I vdekur i ka marrë gjitha me vete, dhe nuk ka të vdekur të keqë dhe armiqë. Pra qëndrimi i yn ishte i bazuar në këtë kod të lashtë sa vet njerëzimi. Nëse sigurisht në përpjekjen e dytë... Në të 40-tat, apo jo? Në përpjekjen e dytë... Pajtë të qëndrim krejt tjetër, pra kishit sinjalizime serioze që diçka mund ndodhte? Sigurisht që ne kishim sinjalizime edhe në rastin e parë që mund të kishte keq përdorim dhe shfaqje nacionaliste të shumëduar dhe demode, dhe që nuk nga shërbejnë fare në marrëdhënë me dy vendeve tona. Po, në rastin e 40-tave kishte sinjalizime për shqetësime të çështjes sigurisë, apo... Në rastin e 40-tave ishin shqetësime të ngjashme me ato të parat, ndoshta edhe të tjera, ne morëm ato masa që duhet, që çdo shtet normal duhet marri për të mos lejuar që të shndrohen në ngjarje të kësaj natyre në incidente të cilat kontribuojnë për të krijuar një klim papërshtatshëm midis dy popujve të cilët kanë bardhënje shumë të mira, kanë në mes dy element që i lidhin, pra qoftë minoriteti grek në Shqipëri, qoftë numri jashtë zakonisht i madh i shqiptarëve në Greqi, janë element aq të rëndësishëm sa që i bën konfliktet midis dy vendeve, jo vetëm panevojshme, por absurde, edhe të pamundura në fakt. Në fakt, edhe të pamundura. Kështu që ne nuk mund të lejojmë që koka nxehta nga cilët do krahat qoftë, të shkaktojnë të keq përdorin në emër të nacionalizmit falç dhe në emër të folklorit nacionalist, të keq përdorin momente të tilla për të hedhur benzinë në këto marrëdhënie. Dhe për këtë u morën ato masa që u morën. Nuk u morën as për treguar, as për revansh, as për treguar forcë, por u morën për të shërbyer një situate të qetë e të natyrshme e cila duhet të mbizotrojnë mes marrëdhënieve tona. Ne jemi vend që po aspirojmë të bashkohemi në familjen europiane, ku është dhe Greqia. Janë të gjithë këto faktorët të cilët e bëjnë opsionin e përkeqësimit të marrëdhënieve me Greqinë të panevojshëm, të dëmshëm. Dhe kushdo që i kontribon kësaj, qoftë shqiptar apo grek, duhet të marrë atë përgjigje që duhet. Në këtë rast kishte shumë rrethe nacionaliste greke që u përpoqën të shfrytëzojnë situatën dhe ne u dhamë atë përgjigje që të vetëm përgjigje të mundshme që mund t'jepej. Pati edhe 2-3 vrasje të shqiptarëve në Greqi, temi në këto 40 ditë, 50 ditë.
le të themi keni komunikim me palën greke, pra ka një qetësim, ka një tendencë drejt normalitetit të raporteve ndër anët e kufirit. Unë mund të them që autoritetet greke, qeveria greke është krejtësisht bashkëpunuese dhe krejtësisht e kthjellët për rëndësinë e mbajtjes së marrëdhënieve në nivel normal dhe për rëndësinë e izolimit të çdo koke të nxehtë, të cilët përpiqen për interesa krejt të vogla, qoftë andej por edhe te këtu për të shkaktuar probleme. Rastet e ngjarjeve me qytetarë shqiptarë në Greqi sigurisht kanë përbërë një shqetësim të madh për neve. Pavarësisht se çfarë përfaqësojnë, qofshin persona me rekorde kriminale, qofshin të kapur me drogë, me tjera me radhë, për ne është një shqetësim i madh dhe ne kemi prezantuar pranë autoriteteve greke. Pak rasti i Korfuzit është rast tipik. Ishte flagrant. Flagrant apo? Ishte flagrant një nacionalizëm i verbër dhe i pabesë, i cili ka gjetur, domethënë, një përgjigje të fortë të qeverisë shqiptare. Ju keni ndjekur reagimet zyrtare të Ministrisë Jashtme, të kryeministrit në kanale të tjera, por edhe raste të tjera. Ne i konsiderojmë shqiptarët objekt përgjegjësie të shtetit shqiptar, qofshin ata që kanë probleme, qofshin ata, po themi, ata që janë, pra, ishte një rast tjetër që ishte me kanabis të tjera me radhë. Vrasja sigurisht meriton vëmendje, meriton investigim, për arsye se dënimi me vdekje është hequr edhe për çdo lloj krimi në Europë. Pra nuk duhet të ketë dënim me vdekje për asgjë. Po insiston pa edhe shqiptarët të jetë të sigurisht po. Pjesë e këtyre hetimeve? Jo, pjesë e hetimeve nuk mund të jemi ne, ashtu si kundër nuk është as pala greke pjesë e hetimeve në Shqipëri. Rastin Kacifës po. Ne besojmë tek autoritetet greke, ne u kërkojmë atyre dhe insistojmë pranë tyre që të bëjnë hetime të thella, serioze, ashtu sikur presim që edhe pala greke të besojë ke hetimet tona dhe të respektojmë reciprocitetin dhe sovranitetin e vendeve përkatëse. Zonë Vizë, faleminderit. Shkojmë në ndërprerje shkurtë publicitare dhe rikthehemi sërish, kemi shumë pyetje dhe shumë gjëra për diskutuar me ministrin e punëve të brendshme, zotin Sandër Leshaj. Mos u largoni, qëndroni me ne.